Analisti Ergys Martiri deklaroi se video skandali i shkryebashkiakut Safet Gjici mund tjetë bërë për arsye shantazhi nga grupet kriminale. Martiri e përjashtoi mundësinë që gruaja në video tjetë shtyrë nga politika për të filmuar kryebashkiakun. Ai theksoi se në politikën shqiptare nuk luftohet me mënyra të tilla pasi futesh në gjak nëse i shkatron karrierën politike dhe familjen një personi. Me aq sa njohim ne mjedisin politik, palët nuk kanë ato lloj lufte dhe ato lloj teknikash. Po t'ishte bërë nga politika, video do të bëhe për para zgjedhjeve. Aq më tepër që ne kemi precedentin e Shukriut që pasi i doli skandali, PS fitoi më thellë se çfarë kishte fituar Shukriu. Nuk prodhon efekt politik kjo. Unë besoj se këtu ka grupe interesi, biznesi apo mafioze, pasi nuk ka njëri kurajo t'i shkatroj jetën politike dhe familjare një personi në mënyrë kaq serbe pasi futesh në gjak. Nuk e shoh çështje politike, por çështje biznesesh dhe krimi të organizuar, thot ndër të tjera Martiri. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.